Bashkia e Durrësit po vijon përgatitjet për sezonin e ri turistik. Në kuadrë të javës së pastrimit të vijës bregdetare, kryetarja Emiriale Sako ka inspektuar punën që po kryhet në teren. Ajo ka qenë në njësinë e katundit të ri, një zonë ku përveç bregut rranor, ka edhe një sipërfaqe pyjore prej 106.000 hektarësh, e cila është një pasuri jo vetëm për Durrësin, por bashkëkombëtare. Kryebashkiake u shpreh se përveç se po pastrohet, po kryhet edhe plugimi i rërës, ndërkohë që do të pasohet edhe nga procesi i dezinfektimit. Po kështu, ajo njoftoi se pas aplikimeve që po kryhen nga operatorët turistik nëpërmjet portalit i Albania për stacione plazhi, shumë shpejt do të fillojë edhe lidhja e kontratave në bazë të një harte të miratuar nga Këshilli Bashkiak dhe Qeveria Shqiptare. Gjatë kësaj jave kemi ndërmarrë nismën për të pastruar komplet zonën e bregdetit në qytetin e Durrësit, për të përgatitur për një sezon sa më të mirë turistik. Sot jemi në sektorin Nia dhe do të vijojmë edhe në zonën e Bishkamzës, e cila është një pasuri jo vetëm e Durrësit, por e gjithë Shqipërisë. Në këtë njësi administrative kemi rreth 160 hektar hyje. Fazat të cilat kemi punuar deri tani janë në zonën e plazhit dhe në zonën e shkëmbit Kavajës, ku është bërë tërësisht plugimi i rërës me përfundimin e shirave. Sot bëjmë dhe dezinfektimin, i cili është një proces që bëhet para fillimit të sezonit turistik. Po ashtu nga i Albania kanë filluar aplikimet për stacionet e plazheve në bazë të një harte të miratuar nga Këshilli Bashkiak i Durrësit dhe nga Qeveria Shqiptare. Dhe do të fillojmë menjëherë procesin e lidhjes së kontratave, duke pasur si prioritet subjektet e hotelerisë dhe në bazë të dokumentave përkatës, ata do të kenë kontratat me Ministrinë e Mjedisit dhe Turizmit dhe Bashkinë e Durrësit. Ftoj gjithë qytetarët që të bëhen pjesë e këtij taksioni në mënyrë që të shërbejësin ndërgjegjësinë për fëmijët dhe për brezat e rinj që të kenë një kujdes sa më të madh për mjedisin. Kryebashkiake Sako i ka bërë thirrje të gjithë qytetarëve që jo vetëm të bashkohen nismës së bashkisë për pastrimin e vijës bregdetare, por edhe të kontribuojnë vazhdimisht për të mbajtur pastër mjedisin.